është deklaruar dje se pushtetet lokale janë duke i bërë opozitë qeverisë Kosovës. Për të ka pasur shumë reagime nga anë e asociacionit të komunave të Kosovës, duke në thënë se një gjë e tillë nuk qëndron. Për të flasim tani me Sokor Halitin, i cili është kryetari i komunës së Vitisë dhe është pjesë pra e asociacionit. Zaliti, në rëma. Në rëma, i ndëru. Zaliti, kush po i bën opozitë qeverisë? Cila komunë? Edhe Vitia është në mesin e atyre, si që tha kryeministri Kurti? Edhe Vitia në mesin e komunave të Kosovës, natyresht, se që ka thonë kryeministri Kurti në vërtet se kom dëgju, për më dëgjej nga ju tash edhe nga disa bashkëpunëtorë të me që më kam përmend se ka thonë këtë fjali, po unë besoj që kjo është një shako e rodhës e kryeministrit Kurti, për ndryshë nuk besoj që kam mendu seriozisht që komunat edhe nivelli qëndror mi bo rivalitet një tjetrit, apo komunat mi bo opozitarizm qeverisë qëndrore, për shkak se qeverisë qëndrore dhe komunat duhet bashkëpunën me zveti, e kanë obligim kushtetus. Jam dy kategori kushtetuse që vërtet e kanë obligim me bashkëpunu njëri me tjetrit. Dërsa, a janë të bashkëpunu apo ju, a është koordinimi nivel apo ju, është qështje tjetër, është qështje që besej që kryeministri Kurti me asociacionin e komunave, me bordin asociacionit, me kryetorët e komunave, do të diskutoj. Unë e di që në komunën time, këtë e fundit dhe ka vizitu ambasadori Gjerman, ambasadori Anglez, ambasadori BE-s, ambasadori Zvicës, komandanti Këfurit, komandante Bosilit, shumë ambasador të tjerë, 8 ambasador për një ditë kanë qanë vitin, e kanë vizitu edhe vendet kulturë historike, edhe komunën, edhe kryetorin, edhe projektet, edhe i kanë shikuar.